Zogu I së vërtetës. Një herë një kohë, një peshkatar, si zakonisht, kishte hedhur rjetën në lumë. Ai po priste me durim në varkën e tij për ndonjë peshk, kur dëgjoi një zhurmë të çuditshme. Ndërsa shite rrjedhën e lumit, ai pa një kuti të çuditshme prej kristali që po vinte drejt varkës së tij. Ai u hodh në ujë dhe shkoi pranë kutisë së çuditshme, brenda së cilës kishte mbulesa prej mëndafshi që ai nuk I kishte parë kurrë. Largoi mbulesat dhe pa fytyrat e 2 fëmijëve të bukur. Zemra e peshkatarit u mbush me lumturi. I mori fëmijët dhe I çoi në shtëpi. Grua, shiko çfarë gjeta tek lumi sot. 2 fëmijë? Po ne I kemi dhe 4 fëmijë. Pra, më thuaj ti se çfarë duhet të bëja unë? Ti lija të vdisin në ujë apo urije? E di. Mirë, nëse kemi ushqim për ne të 6, do të kemi edhe për ne të 8. Ushqimi ishte gjithmonë I bollshëm në shtëpinë e peshkatarit dhe shpejt 2 fëmijët u rritën, madje djali shkonte edhe e ndihmonte peshkatarin. Ata u bën një vajzë dhe një djalë të bukur, të mençur e të sjellshëm. Por fëmijët e tjerë të peshkatarit nuk I donin dhe nuk silleshin mirë me ta. Ma jep kuklën mua, babi ma ka bler mua. Po ai ka thënë ti ndajmë lodrat bashk. Por ai nuk është babai jot. Ai të ka gjetur në lumë. Shko luaj me kutinë e kristalt. Ajo është vetmja gjë që të përket ty. Vëllai dhe motra ishin mërzitur aq shumë sa një ditë u nisën për në pyll që të rinin vetëm. Ata morën me vete bukën që kishin ruajtur nga mëngjesi dhe u andan zogjve të cilët u mësuan shumë gjëra, si gjuhën e zogjve, si të jetonin në pyll dhe si të këndonin. Një natë, pasi fëmijët e tjerë ishin sjellë shumë keq me ta, vëllai dhe motra më në fund morën një vendim. Sado që mundohemi të sillemi mirë, ato përsëri nuk na duan. Edhe kjo I ka vënë nënën dhe babin në mëdyshje. A mendon ti se është më mirë që të ikim ne? Nëna dhe babai nesër do të shkojnë në qytet. Ne duhet të ikim pasi ata të jenë nisur. Kështu, ditën që peshkatari dhe gruaja e tij u nisën për në qytet, vëllai dhe motra ikën nga shtëpia në pyll. Ata ecën për 3 ditë dhe kur erdhi nata, ishin lodhur e raskapitur. Pa pritur, ata pan nga larg një kasolle. Shiko pak atje. Mendon se duhet të shkojmë të shohim? Mund të gjejmë stre atje. Ata u afruan te kasollja, trokitën, por askush nuk u përgjigj. Po tani çfarë do bëjmë ne? E po, shiko pak, këtu qën ka një stol. Ne mund të rrim atje e të kalojmë natën. Kështu, ata u ulën në stol për të shlodhur, por gjumi nuk po I zinte. Teksa rinin zgjuar duke parë hënën dhe yjet, pa pritur dëgjuan disa zhurma. Zëra të fortë vinin nga pemët aty afër, dhe me që ata e dinin gjuhën e zogjve, e kuptuan shumë mirë se çfarë po thonin zogjt. Ti ke ardhur këtu nga qyteti? Shiko! Po si të shkoj mendja për miqtë e vjetër të pyllit ty, more? E po, për të ndryshuar klimë, kohët e fundit kam patur ftohtë. Pse edhe zogjt e ndjejnë të ftohtin? Dëgjo. Atëherë, çfarë lajmesh na sjell zonja nga qyteti I madh? Të zakonshmet, mbreti I shkret është shumë I mërzitur. Asgjë nuk e bën atë të ndihet në qetësi dhe paqe. Duhet të ketë qenë e vështirë për të, meqense ka ikur mbretëresha dhe fëmijët? Jo, mbretëresha nuk ka ikur. Atë e mbajnë të mbyllur në një kull. Çfarë do të thuash? Tani, unë vetë nuk e kam parë, por një qyqe të vjetër që jeton në kopshtin e pallatit. Vazhdo pra, na thuaj çfarë ke dëgjuar. A e dini që mbreti u martua me një grua të bukur që kishte rënë në dashuri? Sigurisht që e dim. E mirë, ajo grua ishte sa e bukur, aq edhe e mençur, dhe mbreti e donte shumë. Ajo zbuloi se disa ministra dhe zyrtar po e vidhnin mbretin dhe vendosi që të zbuloj tradhtinë e tyre. Vërtet? Po, por zyrtarët e këqinje morën vesh dhe kur mbreti u nis për në luftë, ata e arrestuan mbretëreshën dhe e mbyllën të shkretën në kull.
Po princi dhe princesha? Ata I morën binjakët, I futën në një djep të kristalt dhe e lshuan atë në lumë. Kyçja thot se ka parë këtë me sytë e saj. Qasin që vëllai dhe motra dëgjuan për djepin e kristalt, ata u kujtuan për djepin ku kishin qenë dhe ku peshkatari I gjeti dhe I mori me vete në shtëpi. Shko luaj me kutinë e kristalt. Ajo është e vetmja gjë që të përket ty. Po mbreti nuk u mundua që t'i gjente? Zyrtar tek qinj I than atij se duke patur frikë nga lufta, mbretëresha kishte ikur bashkë me 2 fëmijët. Mbretit asgjë merr mendja se gruaja e tij është e mbyllur në kull. Po si kur princi dhe princesha e vërtet të shkojnë në pallat, a do t'i njohë mbreti? Ju flisni gjuhën tonë? Po, e flasim. Dhe na e kanë mësuar disa zogjë si ju. Ah, kutia e kristalt për cilën folët është djepi ku na futën dhe na lëshua në lumë, ku peshkatari na gjeti e na mori në shtëpi. Pra, ju të dy jeni princi dhe princesha? E po, ti shikoj nga sjellja që kanë. Sigurisht që janë ata. Por kush do t'i besoj pa? Si do t'ja provojnë mbretit se kush janë? Është një zog, zogu I së vërtetës, I vetmi zog në gjithë botën që flet të gjithë gjuhët e njerëzve. Ai di të gjitha të vërtetat e kësaj bote. Vetëm ai mund t'ju ndihmoj. Edhe ku mund ta gjejmë atë? Është një magjistare që jeton në një shpellë tek mali ngjyrë vjollc. Ajo do t'ju tregoj rrugën për në kështjellën Eja dhe mos ik kur atje ku mbahet I burgosur zogu. Por, para se të hyni në kështjellë, do të flisni me kukuvajkën, e cila mund të flas vetëm një fjalë në gjuhën e njeriut. Kaloni. Faleminderit shumë. Ne do të bëjmë çdo gjë që të kthehemi tek babai ynë. Kështu, princi dhe princesha vazhduan rrugën në pyll. Ata ishin aq të lumtur sa mezi prisnin të takonin babain dhe të lironin nënën e tyre. E harruan urinë dhe lodhjen dhe vazhduan të ecnin. Më në fund arritën tek shpella e malit vjollc, ku jetonte magjistarja. Ata trokitën në derë. Kush guxon të vijë në këtë orë të natës? Pa shiko. Po ju, çfarë jeni duke kërkuar këtu? Duam të na tregosh rrugën për në kështjellën Eja dhe mos ik kur. Atë. Aty mund të shkoni nesër në mëngjes. Deri atëherë, se nuk flini me ardhucat e mia? Faleminderit, zonjë, por duam të vazhdojmë rrugën. Do t'ju tregoj rrugën? Vetëm po të më merrni ujin e shatërvanit me shumë ngjyra që është në oborrin e kështjellës. Vetëm atëherë, vogëlusha. Sigurisht, zonjë. Kështu, magjistarja u dha atyre një vazo që ta mbushnin me ujin e shatërvanit me shumë ngjyra dhe dërgoi qenin që t'u tregonte rrugën. Ku do jetë ajo kukuvajka? Zogjt na thanë që të flasim me të para se të futemi në kështjellë. Në atë çast dëgjuan një zë. Kaloni! Kukuvajka! Kukuvajke mirë, ne duam të futemi në kështjellën Eja dhe kur mos ik. Na thanë që të flasim me ty para se të futemi brenda. A ju a tregoj magjistarja rrugën? Po! Dhe a ju kërkoj që ti çoni asaj ujë nga shatërvani me shumë ngjyra? Po! Mos e bëni atë! Në vend që ta mbushni të shatrivani, mbusheni vazon me ujin e burimit që rrjedh ngjitur me shatrivanin me shumë ngjyra. Pastaj, futuni brenda. Aty është një kafas me shumë lloje zojsh. Dhe secili prej tyre do t'ju thotë se është zogu I së vërtetës. Por zogu I vërtetë I së vërtetës do jetë të qoshe. Është një pëllumbje argjend. Bëjeni këtë shumë shpejt, sepse një gjigant vjen këtu çdo mbrëmje me urdhër të magjistares. Faleminderit, Kukuvajk. Kështu, fëmijët bën pikërisht atë që u tha Kukuvajka. Ata e mbushën vazon me ujin e burimit dhe më pas shkuan te kafazi ku këndonin zogjt.
zogu i vërtetë së vërtetës? Gënjen, zogu i së vërtetës jam unë. Jo, unë jam. Jo, unë jam. Fëmijët dalluan zogun e vërtetë të së vërtetës, e morën me kujdes dhe ikën shpejt nga kështjella dhe arritën tek magjistarja. Pra e gjetët zogun e së vërtetës. Ku është ai uji nga shatrvani me shumë ngjyra? Tani ktheuni në ardhuca, të dy ju në çast. Por në vend që të bëshin ardhuca, princi dhe princesha filluan të shkëlqenin dhe u bën shumë të fortë, sepse uji i burimit ju bënte vetëm mirë. Kur pan këtë, të gjitha krijesat e shpellës u vërsulën për ujë, ndërsa magjistarja u zhduk dhe nuk u pa më kurrë. Fëmijët arritën tek porta e kështjellës, por ministrat e këqij nuk i lejuan të hynin. Nuk duhet t'u tregojmë zogun e së vërtetës, se ndryshe nuk do na lën kurrë të hymë. Do t'u themi vetëm se duam të shohim mbretin. Çfarë bëni këtu ju, fëmijë? Duam të takojmë mbretin. Kemi një dhuratë të vogël për të. Si guxoni të shqetësoni mbretin? Shtokuni u thash. Por zogu i së vërtetës fluturoi nga çanta dhe u fut në dritare tek dhoma e mbretit dhe i tregoi atij gjithçka. Pra, mbretresha ju e mirë kyçur në atë kull dhe princi dhe princesha janë duke ju pritur jashtë pallatit. Mbreti nxitoi jashtë dhe përqafoi fëmijët. Ministrat e këqij u futën në burg, ndërsa mbretresha u lirua. Mbreti i shpërbleu shumë mirë peshkatarin dhe gruan e tij për mirësinë. Dhe që atëhere, princi dhe princesha jetuan të lumtur përgjithmonë me prindrit e tyre.